Nga një koriku, italianët mund të përdorin bonusin e pushimeve të parashikuar në dekretin qeveritar të rinisjes që mbulon të gjithë vendin. Nisma lidhet me familje që nuk kanë të ardhura më shumë se 40.000 euro në vit dhe është e destinuar për pagimin e shërbimeve të ofruara brenda vendit dhe bizneseve turistike nga agroturizmi dhe akomoditetet bed and breakfast. Bonusi shkon maksimumi në 500 euro. Ai do të përdoret në masën 80% në formën e një zbritjeje në pagesën e shërbimit turistik dhe për 20% si zbritje tatimore në deklaratën e taksave. Nga kjo nisme marrë në situatën e krizës së krijuar nga COVID-19, italianët do të mund të përfitojnë deri në 31 dhjetor 2020. Shumën më të lartë, ato të 500 eurove, përfitojnë familjet e përbëra nga 3 persona. Për ato me 2, bonusi shkon në 300 euro, dhe në rasin e familjeve me 1 person, 150 euro. Nga një korriku, bonusi i pushimeve do të hyjë në fuqi dhe do të mund të shkarkohet nga aplikacioni UN. Sipas Lorenza Banakorsi, zëvendës ministre e shtetit për trashëgiminë kulturore dhe turizmin, qeveria në këtë mënyrë ka dashur të jap një kontribut për të gjithë ata që duan të shkojnë me pushime, duke u shpenzuar ndërkohë në ambientet vendase të akomodimit.